Doktor Chair Bajqelov, profesor në universitetin, profesor në universitetin Univerzum, po ashtu edhe Uran Raci, me cilë do të flasim për një temë mjaft interesante, pra do të flasim për partneritetin mes Universitetit Univerzum dhe Arizona State University, rolin e Aleancës Sintana në këtë bashkëpunim, si dhe mundësit që ky partneritet u ofron studentëve të rajonit dhe shumë të shka tjetër, unë nuk po e zgjas më shumë, sepse dua ta filloj bisedën këtu në studio. Good morning. Good morning. Mirë mëngjesi, është knacit ju kemi sot. Unë uroj që Urani ka me ndihmu kështu në përkthimin e krejt bisedës çka kemi me bënë në studio. Doktor Bajqelov, para se të flasim për inteligjencën artificiale, do doja ta nisnim nga panorama e mëgjer. A mund të na tregoni për partneritetin ndërmjet Arizona State University dhe Sintana Alliance? Can you speak a little bit about the partnership between Sintana Alliance and UNI? Good morning. Thanks so much for having me here today. I'm so happy to be back. Beautiful Kosovo. So Arizona State University is the largest public university in the United States, extremely well known and regarded in top 1% of all the universities in the world, and considered the most innovative university. And as a part of its global mission, we created this global network of universities called ASU Sintana Alliance, and look for universities that we select to be part of them. So it's a very selected group of universities, similar-minded, looking for innovation, increase accessibility, bring innovation to the education so we can help the countries we serve in. Currently we have around 30 plus universities, and we are extremely proud that almost 5 years now we're working with UNI, Universum, as our strategic partner, not only for Kosovo but also for North Macedonia and Albania. Doktori Qari po tregon që partneriteti mes Univerzumit dhe Arizona State University ka filluar përpara 5 viteve, edhe që Arizona State University është universiteti më i madh publik në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe për 10 vite me radhë është universiteti më inovativ në Amerikë, dhe partneriteti ka filluar përpara gati 5 viteve, kur ka qenë edhe faza e parë. Partneriteti ka ndodhur si rezultat i bashkëpunimit që Arizona State University dhe Sintana Alliance ka me gati 30 partner në gjithë botën, dhe ata i selektojnë këta partner bazuar në misionin që e kanë, edhe në UNI kanë gjetë një partner i cili i rezaton ato misionet cilët i kanë edhe në aleancën e tyre. Mirë, cili është vizioni që shëndron pas ti bashkëpunimi global dhe cili ka qenë roli në mbështetjen e universiteteve mbar botën për të transformuar dhe inovatuar? Okay, so regarding the role of the alliance, what is the vision and how you're going to achieve that vision, especially relating to our country here in Kosovo? The vision is, just like any other emerging country and economy, Kosovo is progressing and transforming itself to become an important and key player in the region, in the world, and it requires a different skill of graduates, different set of graduates with different type of education and experience, so they can help this transformation with. Our goal is to bring in Arizona State University's curriculum content, the learnings from what they have done, because it's a very big university with 200,000 students, to Universum, so we can be able to touch the lives of these students. We are living in a very transformative times. In 2030, this year's starting class, when they graduate, we don't really know what will be the world look like. So we need to make sure they are converted into a master learners, so they can continue to learn, unlearn, relearn. And that's why we are looking partners in these countries, and in Kosovo, we are extremely excited to be partner with them so we can shape this future for this next generation. Atëherë po mundona me përkthy në pika shkurta, roli i Arizona State University së bashku me Aleancën Sintana është që të krijojë individ cilë do të jenë të gatshëm të punojnë në të ardhmen, po sidomos ta zhvillojnë vendin. Edhe po e përmend që Arizona State University ka 200.000 studentë dhe ka një gamë të gjerë të programeve dhe ekspertëve të ndryshëm, cilë do t'i ndihmojnë këtyre të diplomuarve
të cilët kur diplomojnë vitin 2030 nuk do ta kenë shumë jo të vështirë, por do të jetë bota shumë ndryshe për shkak se zhvillimet që janë duke ndodhur, sidomos zhvillimet teknologjike, janë të paparashikueshme për momentin për gati gjithë sektorin. Flasim pak edhe për inteligjencën artificiale, mes po flasim edhe për zhvillimet teknologjike që i përmendet, se ndryshon mënyrën inteligjenca artificiale se si funksionon në universitetet dhe programet që ato i ofrojnë, veçanërisht në rastin e univerzumit në Kosovë. Atëre, vetëm sa për informat, kur ka fillu telefoni në botë, ju ka nevojt diku 75 vite që 100 milion njerëz ta përdorin ato. Telefoni mobil diku 16 vite, interneti diku 7 vite, te ChatGPT vetëm 2 muaj. Kjo do të thotë që 100 milion persona brenda 2 muajve kanë filluar me përdor ChatGPT-n dhe inteligjencën artificiale. Edhe si qenie njerëzore e kemi të dizajnuar brenda që kur diçka na vjen pak ma lehtë, mundohemi me zgjedh anën ma të lehtë. Kështu që inteligjenca artificiale është duke ndryshuar komplet tregun, edhe ne si institucion jemi duke i marrë masat e nevojshme, duke ndryshuar kurrikulën së bashku me ndihmën e Arizona State University, cilët janë ekspert të inovacionit, në mënyrë që kur studenti diplomon prej institucionit tonë, ta ketë më lehtë ta gjenë një vend të punës. Prandaj ky është ndryshimi i cilin ne jemi duke bërë në kurrikulat tona. A kanë studentët e univerzumit mundësinë që të vazhdojnë studimet në Arizona State University ose të përfitojnë nga rrugët ndërkombëtare të studimit, përfshirë edhe programet master dhe AI në biznes? Po, natyrisht. Kjo është edhe njëra prej arsyeve pse ne e kemi lidh këtë partneritet strategjik me Arizona State University. E para është që të na ndihmojë ta përmirësojmë proceset e brendshme, për shkak se çdo institucion i arsimit lart, sidomos pas luftës, ka pas nevojë që të transformohet. Dhe ky transformim nuk mundet me ardhur vetëm prej ekspertëve vendor, prandaj edhe lidhja me Arizona State University ka qenë shumë e natyrshme. Në anën tjetër, partneriteti shkon prej përmirësimit të kurrikulave të brendshme, deri te mundësia që studentët të shkojnë edhe të përfundojnë studimet në OSU. Ata mund të përfundojnë 3 vite studimit në Kosovë, vitin e fundit ta përfundojnë në SHBA, kurse studentët e nivelit master në programet e shkencave kompjuterike, për shembull business management dhe fushën e sigurisë, ata e përfundojnë një vit në Kosovë, vitin e dytë në Amerikë dhe kualifikohen për të punuar në Amerikë me kontratë pune, për shkak se këto e lejon edhe shteti i Amerikës. Mirë, para pak ditësh në kolegjin Univerzum gjithë ne që e kemi pa, ishte edhe diplomimi i studentëve, cilët dukshin për fantazi edhe pash edhe shumë postime në rrjetet sociale, shumë të lumtur edhe shumë të kënaqur me krejt eksperiencën për brenda universitetit. Tashmë jemi në kohën që edhe po besoj që universiteti pret edhe maturant të ri. Mirë, po cili është mesazhi që u kishit përcjell maturantëve dhe profesionistëve që po mendojnë për hapin e tyre të ardhshëm në arsim dhe pse? Kjo pyetje vlen për të dy, se mos tin bas borx doktorit, se sikur po e penalizojnë pak për shkak gjuhës. Jo, pa problem. They're asking about, this is the time for students to start thinking about registering, enrolling at university, and what would be your message, because nowadays it's a very tough decision to make. First of all, I do have a daughter that will go university next year in the United States. So I know how the parents are feeling. I see from my child how the children are feeling. So they need to be relaxed. This may sound extremely stressful, extremely important, which is an important decision, but they need to calm down. They need to understand it is part of the life that they need to go through. They need to keep trusting in the university. Without a university education, there is no bright future for anybody who want to evolve in this world. So they need to go to a university. They need to understand this is a very standard, general thing all over the world. And thirdly, I will recommend them to study, to learn about their options, which options give them flexibility. I think the key message is look for options with a flexibility, meaning can I add an international part to my education? Can I get 2 degrees from my education? Can my education be improved by continuous assessment of my curriculum? So flexibility is the key thing, that I will be look for a flexible option
for my future. Faleminderit. Po mundohem për këtë për shkak se përgjigjja ati ishte gati si edhe përgjigjja ime për shkak se e kemi të njëjtin mendim. Doktori Qari po thotë që e ka një vajzë e cila vitin tjetër do të regjistrohet në universitet. Edhe po thotë që për mesazhi për secilin prind është që të rinë të qetë edhe t'i udhëzojnë fëmijët e tyre, për shkak se universiteti ose regjistrimi në universitet ndodh në krejt botën është një çështje standarde, edhe nuk kanë nevojë pse të shqetësohet. Mirë, po mesazhi për studentët është që ta zgjedhin një universitet me kredibilitet, që i ofron opsione, po sidomos që i ofron fleksibilitet. Fleksibilitet për të zgjedhur. Se ndoshta ky është edhe mesazhi im për studentët në Kosovë, duke e njoftur edhe mentalitetin për shkak Do shta të pas, shumica prej tyre janë edhe në një dilemë se ku të orientohen, çka do të bëjnë? Është shumë e vërtet që janë në dilemë, edhe unë nuk isha dashur me qenë 18 vjeçar për momentin, për shkak se ndoshta profesioni që ata mendojnë që duhet ta studiojnë për momentin, mund zaventësohet nesër pas nesër prej inteligjencës artificiale dhe profesion të mos ekziston. Mirë, po mesazhi siç e tha edhe Qari është që të zgjedhin universitet me kredibilitet që a jep mundësin të zhvillon shkallësit që mund të adaptohen varësisht prej nevojave që paraqiten në të ardhmen, edhe nuk kanë nevojë të shqetësohet. Pra, qëllimi është që të mësojnë se si me qenë gatshëm me navigu tregjet ujërat që do t'i vinë në të ardhmen, për shkak se do t'jenë diku një 5 vite ma mërmendja derisa të adaptohet kjo çështja e inteligjencës artificiale, do t'jenë vite me panjohuri të mëdha. Unë nëse nuk keni diçka tjetër për të shtu, mendoa diçka tjetër çka unë nuk pyeta? Jo, unë vetëm kisha dashur me tregu që pikërisht për këtë çështje, duke filluar nga ky vit, kemi akredituar programin Business and Artificial Intelligence, që është inteligjenca artificiale në biznes. Është një program i cili është në mes të atyre që dëshirojnë me studiu biznes dhe menaxhment, dhe atyre që dëshirojnë me studiu shkenca kompjuterike. Është një program, është programi i vetëm në Kosovë, i cili është në mes të kësaj fushë dhe i ndihmon studentëve që të jenë të përgatitur që në momentin që diplomojnë të punojnë në sektore të ndryshme ku inteligjenca artificiale do të jetë e pranishme, qoftë në procesim, po qoftë edhe në aspekte tjera teknike, dhe në këtë rast e bojnë veten ma të konkurueshëm në treg, dhe besoj që do ta kenë ma lehtë ta gjejnë. Me që është i pari, i vetmi pra që ka Kolegji Univerzum këtë program të akredituar, cila ishte nevoja që vendoset me inkuadru për brenda universitetit? Po, nevoja ishte që kishim student që dëshironin me studiu biznes dhe menaxhment, po e ndinin veten pasigurt për shkak se thonin që shkencat kompjuterike ndoshta janë më të mira për shkak se po nevojiten treg. Në anën tjetër kishim student që nuk e kishin matematikën më të mirë të mundshme, ose edhe njohurit për të programuar në shkenca kompjuterike. Kjo është një fushë e mesme e cila, po mendoj është një fushë e cila e ndan në mes këto dy fusha, e që i ndihmon studentëve ndoshta edhe me njohuri më të ulta të shkencave kompjuterike ose të programimit matematikës që nevojiten në këtë fushë, ta gjejnë veten në vendin e punës, për shkak se besoj edhe ju po gjithë ne në 3-4 vite të ardhshme do të adaptojmë inteligjencën artificiale gati në çdo proces tonin të brendshëm. Mirë, unë veç që uroj suksese, edhe sigurisht që me këtë prurjen e re pra AI në biznes, është një gjosh shumë e mirë ndoshta, megjithatë ndoshta akoma disa prej tyre nuk e kanë të qartë ose akoma nuk e dinë që ekziston një program i tillë në Kolegjin Univerzum, edhe unë uroj që kanë mundësinë me shfletu në rrjetet sociale, me kliku se po këto mundësi ofron Kolegji Univerzum. Unë ndoshta kisha mujt vetëm edhe 30 sekonda me shfrytëzu rastin që secili student që është interesuar jo vetëm për këtë program, por edhe programe të tjera, ta ndaj një takim me ekspertë të fushës që i kemi, që i takojnë edhe janë si këshilltarë të karrierës, i ndihmojnë edhe që ta përzgjedhin drejtimin për shkak se është vendimi më i rëndësishëm që kanë me marrë në jetë. Edhe për çdo program i kemi ekspert, i ndihmojnë, i shohin njohuritë e tyre paraprake në shkollat e mesme dhe i ndihmojnë se cili drejtim është i duhur për ata. Rrjetet sociale, website-in tonë të ri që vetëm e kemi lancuar, pra gjitha janë të gatshme për studentët tonë. Mirë, Orhan, unë ju falenderoj shumë. Dr. Qari, thank you My pleasure. for being here. Faleminderit shumë për ftesën.